prish și prish. Nicio kanë tashmë të sigur. Eri, ky është roli opozitës, roli kushtetues një republik demokratike. Pyesin, çfarë bëre ti babi momentin që e pe dhe e kape hajdutin duke... Funksionoi të flasë si të luftoj korupcionin e vetë. Se si të luftoj korupcionin e zëvëtës kërë ministrave dhe vështi për lyër parë, sepse janë një bandë e tërë që bashkëpunoj me njëri tjetërë.